Për herë të parë, banka kombëtare rumune ka shpërndarë një kartëmonedhë me portretin e një femre. Ekaterina Teodoroju ishte gruaja e parë oficere në ushtrinë rumune dhe vdish në luftën e parë botërore në vitin 1917. Fillimisht ajo punoi si infermiere, por më pas u bë një ushtare në vijën e parë. Primul rând este prima femeie oficer. Së pari, ajo ishte gruaja e parë oficere në ushtrinë rumune. Interesul public Në këtë mënyrë, ne hasëm në interesin e publikut dhe kishte një mbështetje të madhe mes qytetarëve për promovimin e barazisë gjinore dhe për një rol më të madh të personaliteteve femre në historinë rumune. Kartëmonedha e re që do të ketë vlerën e 4 eurove, do të dalë në qarkullim duke nisur nga 1 dhjetori.